Thot, Esselamu alaikum hoq, alaikum salam, me qenë se ezani sabajt po thirët në ora 6:30. Mu po mdohet të falin e 6:10, për shkak udhimin punë. Pyetja është, a duhet të ezani para se të falem? Ezani është lajmërim se ka hyrë koha e namazit. Dhe ky lajmërim bëhet përmes xhamive. Dhe kjo është e mjaftueshme. Nëse njeriu e thirr ezanin shtëpit vet, s'prish punë, mirë është me të ezanin, por nuk është obligative. Nuk e ke namazin të mangët nëse e fal namazin, domthonë pa e thirr ezanin.